Edhe një qenë. Urime Butrint, edhe një qenë. Faleminderit. Butrint, qysh je, po kalon apo e shijon këtë periudhën, masi e ki lansu albumin? U knaqa, është momenti, jam der momenti ma të mirë në jetën tem që kom përjetu në herë. Qysh po nihesh sot me shoqnin tonë, me njerëzit e tu ma të afër? U knaqa. Knoqe. Po. Çka po pret prej këtij viti? I ke bo 30 vjet, çka je tu prit? Shëndetin mas pari, me pa shoqnin tem, familjen tem mirë, edhe me vazhdu me bo muzikë të mirë. Sot pas ke shumë të ftum. A ki naj të ftume speciale, për shembull dikon prej Turqisë ose majkon? Ka moment, Butrint, Nana tha inshallah këtë ditë Butrinti me një nuse dhe familje. Çka po thute, a ka naj sen a jo? Për momentin nuk ka nuse. Jo, a. Okej. E dhurata ma e mirë për këtë ditëlindje? Që janë njerëz ma të afër që i kam këtu të unë në shtëpi. Po prind, mami, babi, çka kanë bo dhurat për 30 vjetor? Ah, shumë. Okej, tregona Punon e më dhurat vetë. Normal. Nuk ka dhurat ma të mirë. E kom seriozisht, nuk është najgare. Po normal, normal. Butrint, tregon prej albumit. Normal që ti don krej kongët e tua që i ke publiku. Po cila është se krejt të pyes se cila këngë e preferume. Unë po të pyes cila një këngë që ti s'ke dasht me publiku, që s'ka gjit pak. Një këngë që s'kum dasht me lansu në album. Me të kallzu drejt, çdo këngë që është aty u bo me dëshirën tem, se ku më one. Ani, a ka naj dedikim a diçka, jo a? Dedikim, nuk ka dedikim. Po ka një moment që unë kum përjetu një jetën tem, edhe e kum shpreh në muzikë, e kum shpreh me zo, a kupton? Cila është ajo? Është të dua, se pranoj që të humba. Kujt i thot Butrint Imeri të dua? A, naj... Butrint, qëre, Butrinti po din shumë mirë me ik pi pyetjes. Po din ti për mirë me ik pi pyetjes. Po ti të dua kujt i thu për një me? A, vajza... Nonës tem. Nonës tone. Po, Okej, po. ka ka dedikim për mamin, pra. Okej, da. Edhe u këm da që një këngë të dua. Butrint, tregona, a ka me pas tash verës naj bashkëpunim me dikon, me naj artist, a ki me bo naj projekt ri, apo këtu këngët e albumit kanë qenë mjaftueshëm për këtë verë? Këngë kam me pas sigurisht, nuk ndalu. Nuk e di për bashkëpunim, nuk kam planer kur gjë, po... Kën e kishe ftu për bashkëpunim ti, sot, qëto? Do të gjoni vllovën ta, be.